Deixa a sua vida. Do të zotë më shumë e historikë vejme, për asë gjithë të gjatë bisedës bashkër gjithë të prezentimit, këpunë që ne kemi po këtë ndërvite, besoj që do e kuptoni edhe ma gjatë edhe ma shumë. Unë isha 7 vite si të cika më jetë të kompanija CIRA, ku fillova si pastru si objektiv të hapsinë në brenda dhe jashtë. Ndërko, ka nga në skaus, e rriti punën time të si të qatë, e mirë që e bona dhe në një farforme asë se me marë unë dhe të simë të apë të bëjë më mirë shëfë, që që ka në bëjë në një fazë të lëdhetësit. E kompanija e Karosi të mishë 7 vite. Mas 7 vite fillova e kuptova gjuhën, e kuptova mentalitetin, kulturën e Gjermanisë, ku unë vendosa e bohëm një afarist të vogën një farforme të i të kanëri në fazën e polvancit e jurë përmarsit. Karosi nuk e erë mirë, në një përbëzit të atë sa okej do të programi. Kërë nuk e ka ditë në kohë që ka shëllime dhe mendime. Kërë ka vetëm e ka kuptu që e ka humbë një kultur, për jo një shakë. Gjatë punë dhe kohën e fillova në vitin 2007 me kompaninë tonë si EFA Gebäude dhe Reinigung. Ajnë që nuk të rejmë, zë ajnë këtë rrëmë në Kaufmann, më një kompani e vogël, i shakonë dhe një punëtorë, dhe për shumë kohë, më në një kohë shkurë në realitet, e kuptove që unë jam person i duhur për disa klientë të caktumë ku ata vërtet më dhamë besimin dhe vërtet, arritat i bindë për një kohë shumë shkurë një fazë 6 milionë dhe isha një kompani i mbi 12 punëtorë. Në vitin 2008, në fund vitit 2008, në fillim të vitit 2009, kuptova që nuk përcej të mbetim si kompani e vogël, për shkak të marrë parasysh ligjin gjerman, të marrë parasysh ku unë gjindëm, që duhet të jem shumë i stak i sinqer dhe shumë precizit gjitha gjonë të kësaj përket rrugës ligjore, vendosa të kaderin e një kompani SHPK, duke nga, ku është të velu janar 2009, EFA Dienstleistung GmbH, ku mësam shërbimet për klientë tonë në Bajenë. Qatë rëptimit tonë punëve, sinceritetin dhe spektin që kemi pas ndaj punës, ndaj besimit të klientëve tonë, ne kemi arrit që në vitin 2013, të themilojmë ose të fillojmë në Shtetgat me filialin tonë, në të lidhën dhe të mpak, në vitin 2019 e kisha kompani në Kosovë, ku me këta gjyre ditë në lavën 2019 kemi fillu dhe 2013 në Shtetgat. Gjatë rëmëtimit, unë si asë kërgu që potenzova në fillim. Isha në vitin 2015, ku unë po gjinda në Shtetgat, në Bato Wittenberg, dhe si një person i cili kisha kalu në për hajmet e azilit, atëherë shpreha atë që ka unë e kisha brenda vetës, që s'kisha nëmë si ta shprejh, asë me gjumë pasë me prezentë dhe punë timë dhe qyshë që nga viti 2018, Bato Wittenberg përnëm një farëforme me konceptin tonë si kompani të cilët një vërtet kemi zhvillu një koncept janë zakonëshëm, pikrish përmoja tonë si azinant që i këshën dhe e ka rezultu pozitivisht. Në vitin 2013-2014, EFA Dienstleistung është zhvillu aqë shumë, sa që ne pomë potencial një zakonëshëm ku ne atëherë kemi marrë një kompani që kemi bërë një kompani me punëtorë dhe me kontratë punë, shtë që ne u zhvillum dhe vërëtëm për të qenë në vitin 2016, shumë ofë ligjet, shumë ofë punës në përbojës të që kemi pasë që të certifikohemi dhe kompania jonë. Në vitin 2016 është certifiku me ISO standarde në vëndë nga 1.14.000 që janë të njuhër për të gjithë ose për shumicin nga jutë.